Ndjeje mirënjohjen nga Eric Klein, përktheu Ridvan Bunjaku, 17 janar 2023. Se cili përjetimi mundur është këtu. Dashuria, shëndeti, suksesi, urtia, gjithçka. E tëra është brenda oqeanit dhe në dispozicion kur ti hapesh dhe lejon atë brenda. Ndjeje mirënjohjen. Një lexues e dërgoi këtë email. Jam duke praktikuar meditimin e mëngjesit që një 2 muaj dhe vërtet funksionon shkëlqyeshëm. Ditët e mia janë më të vetëdijshme. Reagimet e mia ndaj situatave që në të kaluarën do të më nervozonin apo stresonin, tash janë për çudi reagime goxha paqësore. Desha të të pyes për miksimin e mirënjohjes në meditimin e mëngjesit. Vetëm desha të konsultohem me ty dhe të të jap opinion vlerësues. Për shëndetjet më të mira, Ridvani. Përgjigja. Faleminderit për shkrimin dhe bërjen e pyetjes. Jam mirënjohës. Kredhja në mirënjohje është praktike fuqishme. Përfshija të në meditimin tënd të mëngjesit dhe rikujtoja të gjatë ditës. Ndërsa kridhesh në ndjenjën e mirënjohjes, ti po i bën masazh vetëdijes tënde. Vendet që janë të ngushta, të tendosura dhe të shtrënguara nisin të lirohen, të relaksohen dhe të hapen për të pranuar bekimet që janë gjithmonë të pranishme. Ti je i rrethuar nga bukuria. Ndërsa hyn në ndjenjën e mirënjohjes, bëhet e qartë se je i rrethuar dhe i përqafuar nga bukuria, bujaria dhe pakufishmëria jetës. Ti je si një peshk në oqean, vetëm se je i zhytur në një oqean të qënjes, një det të vetdijes të pakufishëm. Se cili përjetimi mundur është këtu. Dashuria, shëndeti, suksesi, urtia, gjithçka. E tëra është brenda oqeanit edhe në dispozicion kur ti hapesh dhe lejon atë brenda. Jeta është absolutisht e mirësjellshme në lidhje me këtë edhe nuk do të imponohet kurrë. Jeta nuk do të detyroj kur të kesh më shumë lumturi se sa je duke dashur ta shijosh. Është sikur të gjithë urtakët edhe shpëtimtarët të rrinë tek dera e shtëpisë tënde. Ata kanë sjell dhuratat të urtisë, të dëmshurisë, të mirësisë së dashur edhe të lirisë. Mirpo, nëse nuk e hap derën që ti lejosh të hynë, ata mbesin jashtë. Dera hapet nga brenda. Në të njëjtën mënyrë, plotshmëria e jetës qëndron tek pragu i vetdijes tënde. Është një derë ndërmjet nivelit tënd aktual të përmbushjes dhe oqeanit të pakufishëm të jetës. Mirpo, jeta nuk do të turret e paftuar. Jeta mund të të fusë letra në nder. Unë jam këtu, të lutem, më lër brenda. Do të jetë kaq argëtuese. Jeta mund të ta bëj me dorë në dritare nga jashtë. E sheh, po buzëqeshi, cile miku im? Jeta do të dërgoj kujtesë të mundësive dhe të bollokut që është në dispozicion. Mirë po, dera cilet nga brënda, dhe niveli deri ku hapet është zgjidhje e jotja. Një derë e mbyllur jep ndjenjë të sigurisë. Është një jetese caktuar e sigurisë prapa një derë të mbyllur apo të hapur vetëm pak. Është një ndjenjë e të qenurit në kontroll dhe menaxhimit të gjërave sipas mënyrës tënde. Mirpo, është edhe një dëshirë e madhe pas përthyer. Duke mbrojtur veten nga ajo që nuk mund ta kontrollosh, je duke ja mohuar vetes atë të cilën e dëshiron më së shumti. Çelja e derës të tërheq më plotësisht në jetë. Kjo është ajo që dëshiron shpirti yt. Prapë, është një tendencë në mendje për të përmbajtur. Për të lejuar vetëm ato përjetime që përshtaten me të kaluarën. Për të të mbajtur të barrikuar brenda dhomave të historisë tënde personale. Pra, si mund ta çelësh derën dhe të fillosh të jetosh një jetë më të plotë dhe më krijuese? Nuk je i shtrënguar ta çelësh derën drejt për drejt. Thjesht mund të kridhesh në mirënjohje. Mund të harrosh çeljen e derës edhe ekspozimin e vetes në të panjohurën. Thjesht, kridhu në ndjenjën e mirënjohjes dhe lëre atë ndjenjë ta bëjë tërë punën.
Kredhja jote mund të filloj me të njohurën. Në historinë tënde ka përjetime që të lidhin me ndjenjën e mirënjohjes. Fillo aty. Kujtoje një qenush, një buzëqeshje, një agim, edhe lejoje veten të ndihesh mirënjohës. Merri me frymarrje pamjet, tingujt edhe energjinë që është koduar në këto kujtime. Fute me frymarrje të tërë në zemrën tënde edhe lëre që kujtimi i asaj bukurie ta çel organikisht zemrën tënde. Kujtimet e bukurisë dhe të bekimeve e çojnë mendjen ka mirënjohja. Prandaj fillon me të njohurën, me atë që tashmë është brenda shtëpisë së historisë tënde. Mirësia, bekimet që i ke njohur e aktivizojnë mendjen e mirënjohjes. Pastaj e zhvendos fokusin e vetëdijes nga kujtimi te ndjenja. Vëmendja jote bëhet gjithnjë dhe më e zhytur në bukurinë e kujtimit. Lejoje mendjen tënde të zhvendoset nga fokusimi në përmbajtjen te prehja në ndjenjën e mirënjohjes. Lëshoj pamjet, tingujt dhe hollësitë. Thjesht, merre me frymarrje ndjenjën e mirënjohjes. Pa përmbajtje apo kujtim, lejoje vëmendjen tënde të bëhet gjithnjë dhe më e zhytur në ndjenjën e mirënjohjes. Le ta përshkroj ajo trupin, mendjen dhe zemrën tënde. Prehu në cilësinë e mirënjohjes. Kjo do ta çel derën e vetëdijes tënde. Sepse mendja mirënjohëse e percepton që jeta është e mirë, miqësore dhe e bukur. Mendja mirënjohëse me dëshirë hapet gjërësisht për t'i eksploruar, përqafuar dhe kuptuar gjendjet dhe përjetimet gjithnjë dhe më të thella. Prandaj, nuk e nevojë ta sforcosh gjendjen e çelur. Edhe po të ishte e mundur kjo. Krejt çka duhet të bësh është ta kultivosh ndjenjën e mirënjohjes. Ndërsa kritesh në mirënjohje, pozita trupore mbrojtëse të vetdijes relaksohen. Qelizat e trupit tënd dhe petalet e mendjes tënde cilen për t'i pranuar bekimet gjithmonë të pranishme të jetës. Nga Eric Klein, 50 Ways to Leave Your Karma, Freedom, Fear, and the Art of Getting Unstuck.